qartu. A dinti pas pori që ky Sadik Iliri a dinti sa me doli në kohë botnore? Ose a dishti që policia Kosovës ma ka lyp këtë pesh për 30 mjerë nuk ja kom shqit. Nuk ja kom shqit, pse ma ka lyp ti mund është me thonë. Unë mund me thonë ty, se unë e kom trajnu këto për në hatë jetë lëndë dhe narkotike. Po, për maj për veti, nuk e shesë. Kur në? Ti arana të qirkës jetë u bu me mua? Pse për përshka, shka thash? Qa e në të varlove shte? Je peshko, je tha peshko kështë, je këm trajnu, se këm që trajnu. Se jo, nuk thash, me thash me që kuptoj shka thot, në për tona i fjall. Nuk thash që e marrë vesh gjuhën, të mën puna.